Programi Rindërtimit do ta shndërroj kombinatin në një nga lagjet më të bukura të Tiranës, kështu është shprehur Kryebashkiaku Veliaj, teksa inspektoi punimet e bëra. Për sa kohë që 80% e njerëzve i kanë marrë pagesat, është vetëm çështje kohë edhe për 20% tjetër. Shtëpia ka tegulla, shteti ka rregulla. Kështu që i kemi pritur dhe fakti që kemi ecur me 80% dhe kemi edhe 20% për të likuiduar është shumë domethënës. Se do të thotë në momentin që është plotësuar dosja, ne kemi ecur përpara dhe para datës 31 dhjetor ne do t'i likuidojmë gjitha dhe të fillojmë edhe themelet këtu në kombinat. Akuzat të shumta hodhi edhe ndaj opozitës, që sipas tij kërkojnë të ngjallin panik të qytetarët. Të dëgjosh Monikën dhe Lulin për ditë dhe të jesh më i shkolluari në psikologji, më i shkolluari në psikiatri, më i shkolluari në shëndet mendor, luan mençh. Se strategjia e tyre po duket shumë qartë. E kanë ndarë ato rolet. Monika do mbjelli panik për tërmetin, kurse Luli do mbjelli panik për pandemin. Është shumë e qartë. Po të shikosh qa ka gjëra tërmeti dhe qfar duhet të fusi dhe të provokoj miletin dhe të fyej inteligjencën e njerëzve, i bën Monika. Strategjia e Lulit është pandemia. Drejtor morgu, drejtor shërbimi funeral, sa më shumë viktima, aq më shumë panik, një çmenduri. Kryebashkiaku inspektoi edhe rrugën Hamdi Cullhaj në një sinjesht, investimi cili, si pas kryebashkiakut, rrit vlerën e pronës në këtë zonë.